Mirë se po takohemi të dashur nxënës. Unë jam mësuesja Hyrie Dakaj dhe së bashku sot në lëndën Gjuhë Amtare do të shpjegojmë njësinë mësimore unaza magjike. Ky tregim do të na ngjasoj pak sa me një përrallë dhe së bashku do të shohim se çfarë do të ndodh këtu. Po ju paralajmëroj se si njësi është pak e gjatë dhe për këtë do ta ndajmë në disa pjesë. Ju sugjeroj ta dëgjoni me vëmendje, sepse pas secilës pjesë do të kemi pyetje. Fillojmë. Unaza magjike. Ishte një herë një burr që e kishte një fermë të vogël. Ai dhe gruaja e tij ishin shumë të varfër, edhe pse punonin shumë erë e terë. Një ditë, ai ishte duke lëvruar aren e tij të vogël dhe ol të pushante nga puna shumë e rëndë. Më duhet ta shes gjysmën e kësaj are, tha ai me pikëllim, pasi s'na kanë mbetur të holla. Oh, çka do të ndodh me gruan dhe me fëmijët e mi? Pa pandehur një grua e veshur në të zeza, u përvodh dhe e preku në supë. Djalosh, tha ajo, nuk është mirë të rish ulur këtu, duke ndjerë keqardhje për veten. Dëgjoje këshillën time dhe bëj diçka sipas saj. Kaloji 2 ditë gjithkah në përpyll. Do të arrish të një pishë gjatë, më e gjatë se çdo dru që ke parë ndonjëherë. Nëse mund ta presësh atë vetë, do të buzëqesh fati. Pastaj ajo u zhduk. Tani do të shohim se sa arritëm të kuptojmë pjesën e lexuar. Pyetja e parë. Për kë flitet në këtë tekst? Pra, flitet për një bujk i cili kishte një fermë të vogël. Çfarë brengoste bujkun dhe çfarë vendimi mendoi të merrte ai? Me që bujku ishte shumë i varfër dhe nuk ishte të holla, ai mendoi që ta shiste gjysmën e arës. Me kë bisedoi bujku dhe çfarë këshille mori? Ai bisedoi me një grua e cila ishte e veshur me të zeza dhe i kërkoi që të ecte 2 ditë në përpyll derisa të gjente një pishë, në fakt pishën më të gjatë që kishte parë ndonjëherë dhe ta priste atë. E tani, çfarë mendoni ju? A do ta ndjej këshillën bujku? Për këtë, do të shohim në vazhdim. Vazhdojmë me pjesën e dytë të tregimit. Bujku vrapoi të merrte së patën e vet e ca ushqim dhe u nis. Ju deshën 2 ditë për ta gjetur drurin dhe filloi për një herë ta priste trungun e stërmadh. Ai u rrëzua për tokë me zhurmë të madhe dhe një qerdhe shpendi me 2 vezë brenda ra nga degët. Vezët kërcitën dhe u qanë, derisa ato po rrokulliseshin jashtë qerdhës. Një zakth me push i shqiponjes doli ngadalë nga njëra lëvozhë dhe një unazë e artë ra për jashta nga tjetra. Për befasinë e bujkut, shqiponja filloi të rritej dhe për disa sekonda arriti belin e tij. I shtriu e i rahu krahët dhe bërtite. Ti më bëre të lirë, të lutëm, merre këtë unazë të artë si shpërblim. Ki kujdes për të, sepse ajo është unazë magjike. Fote në gishtin tënd, sille dhe thuaje një dëshirë. Përmbaje mend, është vetëm një dëshirë në unazë. Një herë dëshiron, unaza e humb magjinë e saj. Kështu, mendo me kujdes se çfarë do të dëshiroje. Ti nuk dëshiron ta çosh dëm dëshirën tënde. Shqiponja dukej e mrekullueshme derisa ngrihej në qiell. Ajo u lëshua poshtë edhe një herë dhe i rahu krahët ngadalë, pastaj u sol dhe u zhduk në re.
E tani nxënës të dashur, do të mundohemi të gjejmë përgjigjet e pyetjeve për pjesën që e lexuam. Pyetja e parë, çfarë ndodhi pasi bujku e preu trungun e madh? Trungu rrëzua me një zhurmë të madhe dhe një qerdhe shpendi me 2 vezë brenda ra nga degët. Çfarë i tha shqiponja bujkut dhe çfarë i dha? Shqiponja i tha bujkut se ti më bëre të lirë, prandaj merre këtë unazë magjike si shpërblim. Si duhej të përdorej unaza magjike sipas shqiponjes? Fillimisht duhej të futej në gisht, pastaj të sillej dhe të thoshe dëshiren. Ajo e paralajmëroi se unaza mund të përdorej vetëm për një dëshirë. Vazhdoj me pjesën tjetër dhe mund të shohim se çfarë apo kur do ta përdor bujku unazën magjike. Vazhdojmë. Bujku e mori unazën dhe eci tutje. Ishte tepër vonë për të kthyer në shtëpi atë natë. Prandaj vendosi të qëndronte në qytetin më të afërm. E pa një dyqan argjendi me shumë unaza të arta. Prandaj hyri aty. Sa do të thoshe se vlen unaza ime? Pyeti ai. Vetëm disa monedha ari, ju përgjigj argjendari. Ajo vlen shumë më tepër për mua, qeshi bujku. Është një unazë magjike dhe ajo vlen më shumë se të gjitha unazat që ke këto. Shitësi ishte një hor dinak. Pse nuk po e kalon natën këtu në dhomën time të lirë? Tha ai. Mirë po tamam sa bujku në zuri gjumi, argjendari u përvodh në dhomë, e mori unazën magjike dhe ja la një unazë tjetër të artë në vend të saj. Argjendari dëshiroi ta heqte qafe shpejt bujkun, prandaj të nesërmën, herët në mëngjes e tuntit të zgjohej. Do të ishte më mirë të zgjohesh tash, pasi ke një rrugë të gjatë të shkosh në shtëpi. Sa po bujku u largua, horri i mbylli çepinat, e mbylli derën e rënd dhe qëndroi në mjedis të dhomës. E rrotulloi unazën në gishtin e tij dhe tha: dëshiroj 1.000.000 monedha të arit. Besoj se e kuptuat pjesën e lexuar dhe tani do t'i përgjigjemi pyetjeve. Si veproi bujku kur arriti në qytet? Bujku hyri në një argjentari për të shikuar vlerën e unazës. Për çfarë qëllimi e ndaloi argjendari bujkun? Argjendari e kuptoi që unaza ishte magjike dhe për këtë qëllim deshi që t'ja merrte unazën bujkut. Çfarë bëri argjendari derisa bujku ishte në gjumë? Argjendari e mori unazën magjike nga bujku dhe ja la një unazë tjetër të artë, pra një unazë të rëndomt. Si e shfrytëzoi argjendari unazën magjike? Argjendari shprehu më njëherë dëshirën ndaj unazës magjike, duke kërkuar 1.000.000 monedha të arit. Vazhdoj me pjesën tjetër. Për një herësh, monedhat e arit ranë si pika të shiut të shkëlqyeshme e të forta. Ato e qëlluan atë në kokë dhe në supë, kurse ai klithi me dhimbje. Ato e mbuluan dyshemen dhe së shpejti unë gjetën deri në gjunjtë e tij. Ai vrapoi ta hapte derën. Tepër vonë. Nuk mund të vraponte nëpër ar dhe së shpejti u mbulua prej tij. Mira monedha ari ran dhe ato ishin aq të rënda sa dyshemeja u thye dhe shitësi i lig u lëshua me rapëllim në bodrum. Ari vazhdoi të binte poshtë derisa 1.000.000 monedha shtriheshin aty. Por argjendari lakmitar nuk u ngre kurrë më, sepse ai u varros nën kodrën prej ari. Ndërkohë bujku u kthye në shtëpi të tij dhe ja tregoi së shoqës unazën, e cila mendonte se ishte unazë magjike. Kjo do të na ndërtoj fatin ton, tha ai. Por ne duhet të jemi të kujdesshëm, dëshira jon duhet të jetë e mirë. Le të dëshirojmë ca ara më shumë,
tha gruaja e tij. Neve na duhet më shumë tokë, kjo është e vërtet, u përgjigj burri i saj, por nëse punojmë vërtet shumë gjatë një viti, ndoshta mund të blejmë arat pranë shtëpisë. Tër atë vit, Bujku dhe shoqja punua në ara. Koha ishte e mirë, prandaj drithërat u rreten dhe kokrat u bën të gjata dhe të forta. Ai e shiti drithin e treg dhe me ato të holla bleu 2 ara pranë fermës së tij. Çfarë ndodhi me argjentarin pasi shprehu dëshirën? Monedhat filluan të binin si pika të shiut. Argjentari nuk mund të lëvizte për shkak të sasisë së madhe të arit dhe kështu mbeti i varrosur nën kodren prej ari. Si veproi Bujku kur arriti në shtëpi? Bujku i tregoi gruas për unazën magjike, por i tha se duhet të jemi të kujdesshëm se për çfarë dëshire do ta shfrytëzojmë atë. Çfarë dëshire kishte gruaja e Bujkut? Gruaja e Bujkut dëshironte ta përdorte unazën magjike për të blerë ara. Si arritën t'i blenin arat? Ata duke punuar gjatë tër vitit, siguruan të mbjella të mjaftueshme dhe kështu arritën të blenin 2 ara pranë fermës së tyre. Vazhdoj me pjesën e parafundit. Kjo është mrekulli, i tha së shoqes. Ne e kemi tokën që e dëshironim dhe unë kam pak para të lëna me njanë dhe nuk e përdorëm as njëri dëshiren tonë. Si që ndron puna me dëshiren për një kal dhe një lop? Pyeti e shoqja. Ata do të na shërbenin. Ne i blim arat me parat tona, e dashura grua. Nuk do të na shkoj gjatë derisa të fitojmë mjaft para për një kal dhe për një lop. Kështu ata punuan shumë dhe për një kohë fare të shkurtër, kur syen mjaft për të blerë një kal të fortë dhe një lop të bukur. A nuk jemi fatlom? Tha Bujku. Kemi 3 ara, një kal që t'i hipim dhe një lop që të na jap qumësht të mirë. Kemi çdo gjë që dëshirojmë dhe ne e kemi ende dëshiren ton nga unaza. Pse nuk e bëm një shtëpi të re? Pyeti e shoqja. Unë kisha dëshiruar një kopsht me një hurth të bukur dhe disa rosa që të notonin në të. Nuk duhet të nxitojmë për ta përdorur dëshiren, e dashura ime, sepse ajo është dëshire vetme që mund ta kemi. Dhe ai shkoi në ara duke vërshëllyer me gëzim. Vazhdoj me pyetjet për këtë pjesë. Çfarë bënte Bujku për të plotësuar dëshirat? Bujku vazhdimisht punonte që të plotësonte dëshirat me të ardhurat që fitonte. Si mendonte gruaja e tij të shfrytëzonte unazën magjike? Gruaja e tij dëshironte të shfrytëzonte unazën për të pasur një shtëpi të re, por Bujku thoshte që të mos nxitoheshin. Vazhdoj me pjesën e fundit. E shoqja merrte vrapin drejt tij sa herë që ai dëshironte ta shprehte një dëshirë, por ai disi nuk deshi kur të dëshironte të njëjtat gjëra. Një ditë ajo i tha atij: "Është gazmore të dëgjoj duke kënduar në ara. Je mësuar të hungërosh dhe të punosh shumë kur ishim të varfër. Pse nuk po pushon?" Nuk të duhet puna. Mund të dëshirosh një firmë të madhe, mund të bëhesh mbret, mund të mbushësh hambaret me arë, mund të fitosh çdo gjë në këtë unaz, por mendoj se nuk po mund të vendosësh. Unë dëshiroj që ti të mos mendoje aq shumë për unazën, ju përgjigj burri i saj. Unë jam ende i ri e i fuqishëm dhe dëshiroj të punoj në arat tona. Ne rrisim drithra të mbara, ne kemi shumë ushqim, fëmijët tanë janë të lumtur dhe kemi lënë me njanë edhe ca para. Është më mirë ta ruajmë unazën magjike derisa vërtet do t'ja kemi nevojën. Shumë mirë, o burr, tha ajo.
Njësoj unë nuk mund të ndihmoj duke pyetur vetëm se çka të dëshiroj. Bashkëshortët nuk u treguan fëmijëve të vet për unazën, por her pas here mahniteshin për të me njëri tjetrin. Dhe kështu, Bujku dhe gruaja e tij e kaluan shumë të lumtur pjesën tjetër të jetës. Ata ishin shpesh të joshur për ta përdorur unazën, por kur nuk e përdorën. Prandaj, nuk e zbuluan kur se ajo ishte një unazë fare e rëndomt. Përse nuk dëshiron të Bujku që ta përdorte unazën magjike? Bujku nuk dëshiron të ta përdorte unazën magjike, pasi ishte i fortë dhe mund të punonte ende. A e përdorën Bujku dhe gruaja e tij unazën magjike? Bujku dhe gruaja e tij nuk e përdorën unazën magjike kurrë, por gjithmonë punonin për t'i plotësuar dëshirat e tyre. Do të shohim edhe fjalorthin, pra fjalët të cilat janë të panjohura. Erreter do thot nga agimi në mbrëmje, kur pa pushuar. Har, njeri i poshtër. Qepin, ka pak prej druri apo prej llamarine që shërben për të mbyllur nga jashtë dritaret e dyqanit. E tani do të bisedojmë më shumë rreth këtij teksti. Në këtë tregim për radhë, personazh kryesor është burri, që u bë rastësisht pronari i unazës magjike, të cilën më vonë ja vodhi argjentari. Fal dashurisë që kishte ndaj punës dhe mirësisë shpirtërore, nuk e provoi fare fuqinë magjike të unazës së ndërruar. Këto kemi të bëjmë me personazhe e veprime të zakonshme, siç janë burri e gruaja, punimi i tokës, blerja e arave dhe e bagëtisë e tjerë, por edhe personazhe dhe veprime e sende të pazakonshme që janë plaka, unaza magjike, derdhja e monedhave të arit. Ky gërshëtim i së zakonshmes me të pazakondshmen, reales me fantastikën, është veçuria kryesore e krijimeve të këtij lloji letrar. Pasi që ta lexoni edhe disa herë këtë tregim, besoj se do të jeni në gjendje të përgjigjeni pyetjeve të dhëna në fund të këtij tregimi, konkretisht në faqe 156. Faleminderit për vëmendje dhe bashkëmirupafshim.